Pas kam pasur qimin e derit, për një jetë më të mirë vendosa të banoja në Tiran. Si shumë të tjera dhe unë zura një copë tokë në periferi, nga bregu i lumit. Me të hollat që kisha ruajtur, filova të ndërtoj një shtëpi për qef dhe mrak, si në bashën time. Shtëpia që po ndërtoj, donë të lek, edhe kursimet që kisha, ditë ditës po më mbaroheshin. Kështu që duhej të punoja për të ushqyer familjen dhe të fitoja diçka për të ruajtur poshtjes stokut. Me gazetë në dorë, çdo ditë dilja të kërkoja punë te monumenti pa emër, por pa fat. Shikoja të gjitha njoftimet e gazetës dhe sa lexoja, kërkohet një punëtor, lëshohesha me vrap. Kudo që shkoja, më prisnin me shumë etiketë dhe edukat dhe më thoshin: "Regjistro emrin, na lër një numër telefoni dhe kur të kemi nevoj, do të të njoftojmë." Unë e kisha të qartë që gjithë këto ishin formalitete që të bënin entuziast për momentin, por më vonë ishin pa shpresë. E kështu kalonin ditët, vrap këtu e vrap aty, e ndesha gjithë ditën rrugëve, dhe si përfundim punë nuk gjeja. Por punë ishte bërë shumë vështirë, nuk ollaj gjeje në rrugë në një send me vlerë se sa punë. I pyeta të gjithë miqtë e shokët si t'ja bëja për një punë çfarëdo. "Ua," më thoshin, "ke muhabet tjetër se për punë është vështirë dhe s'ke ku gjen." Të gjithë që më thoshin nuk gjen punë, unë u mbaja një leksion të hollësishëm për të drejtat e njerëzit, edhe për premtimet elektorale për punë. Me besim e shpresë vendosa të shkoj te kryetari i lagjës sonë. "Shumë mirë, edhe unë me asnjë nuk jam," foli ai në përdhëmb. "Unë banoj këtu dhe kam ardhur të kërkoj punët dhe të integrohem si gjithë të tjerët." "Shumë mirë, më sidhni një certifikat nga vendbanimi juaj i mëparshëm, edhe pasi të keni sjellë certifikatën, duhet bërni një lutje pranë zyrës së punës." E shkrova të lutjen, pastaj më dha një formular për ta mbushur pranë zyrës së punës. "Kush është ai që të thotë se nuk mund gjesh punë?" E morëm formularin e plotësuar. Tani vetëm një firmë duaj e pastaj le ta shohin gojtë e liga, gjej apo zgjej punë. E vumë edhe firmën. Neve nuk na durohet dhe i duam gjërat llokum në gojë. Edhe te mullëqiu kur të shkosh do të mbash radhën, e jo më pastaj kërkon punë si pa gjë të keq, edhe zërës e gjete. Si mora të gjitha firmat dhe i bëra formalitetet, zyrtari i radhës duke bosjeshur më pyeti: "Për punë?" "Po, për punë," i thash. Zyrtari busjeshi edhe më shumë: "Dhe më thanë ju kërkoni punë?" Zyrtari gjatë gjithë kohës vinte të buzën në gaz dhe mua s'kishte si mos më bërnë të përshtypje. Më pëlqenin shumë njerëzit e qeshur, edhe unë ju përgjigja duke qeshur si zyrtari sjellë shumë e buza gaz. "Punë çfarë do, nuk kam asnjë pretendim." "Nuk e di në qoftë se e keni vënë re." Shumica e zyrtarëve tan rrinë tërhunde buzë e gjithë të ngrollek. Nuk e kuptoj se si një zyrtar që i shërben publikut mund të rrijë turinë mos përfillës ka shihallit që ka qytetari. Kurse ky zyrtar një e dy e zgërdhihej, që ishte aq shumë sa më vuri në dyshim. "Me një fjalë ju doni punë?" Edhe unë qeshja si ai: "Po, sigurisht punë, për atë jam këtu." Zyrtari u shkri së qeshuri. Ai qeshte e unë ç'të bëja, qeshi edhe unë. Qeshnim të dy se më vinte zor të paktën për edukat. "Ma thonë edhe njerë, çfarë deshët?" "Punë, pra." "Ha, ha, ha, do ma thonë punë." Qeshëm të dy dhe qeshëm më latë. Edhe pak e desh në ratë fikët nga të qeshurat. "Do ma thonë punë, po nuk ka." "Si s'ka, po atëherë pse qeshëni?" "Po për ne po qeshë se s'ka." Nuk më ngele gjë tjetër vetëm të qaja. Të qeshurat e ti nuk ndalonin, ato ishin të qeshura nervash. Për pak sa smarat fikët, kërkova një karike që të ulesha dhe të merja vetën. Kur erdhe në vete pyeta: "Pra, nuk do më gjeni punë?" "Ne nuk kemi punë për mitingashët tanë të partisë në pushtet e jo më për ju që..." "Për ju nuk ka." I demoralizuar në kulm, dola nga zyra pa e përshëndetur. Rrugës ecja me gjaket në krah, duke parë sa majtas djata si hutuar. Ku të veja? As vetë nuk e dija. Po të shkoja në shtëpi, gruaja do më priste me këmbët e para dhe do më pyeste: "Ha, a punove sot?"
Na prurë ndo një lek? Edhe unë do të ullje kokën si zënë faj, edhe me gjysëm zëri do të thosha, ja. Ajo me bombardon të çdo ditë duke me thënë se si pasaj, unë isha kokra e Demerit dhe s'mendoja fare për fëmijë, grua e Katandi. Çdo ditë po të njëjtat fjalë, edhe na ishte krijuar një situatë e padurueshme në familje. Nga halli s'kisha çdo bëja, edhe fillova të sajoja gjithfarë gënjeshtrash. Më dha shpres një shok për nesër dhe them se është punë mire me Leverdi. Edhe me këto sajesa gënjeshtra, vazhdoja me orë të tëra. Të nesër më në mbrëmje, si zakonisht gruaja më pyeste. Ha, si shkoj sot, a ishte e lodhshme? Shkova për pa fat, i kishte vdekur vjera për narit, edhe gjithë kishin shkuar në varrim, e unë ç'të bëja? Më thanë që vjen pas 3 ditësh. Kalonin ditët dhe gënjeshtrat e tridhimit nuk kishin më të sosur. Më në fund gruaja më mblodhi keq. Që je kokra e Demerit këtë di, por që të më gënjesh, jo kështu e jo ashtu, unë s'të besoj ma. Në qofë se nesër nuk gjen punë, mos shket në shtëpi. Të nesër me lash adresën dhe numërën e celularit në 3-4 vënde, ku kishte bërë njoftim gazeta. Po e dija shumë mirë që qëtë gjithë do m'jepnin fletë boshe. Më dukej sikur talëshin. Po pse e bëj njoftimin atëherë? E unë, artist Hollywoodi, nuk jam që kërkoj punë, dhe ata zjen me styre kush e kush të më marrë në punë. Në mendim si për një shokimi me bie le cupit dhe më thotë. Bëj një vrapë edhe shkruaj emrin për miting tek partia opozitare. Nesër ka miting madhështor, kështu që duhet pjesëmarrje e madhe. Thonë që të na paguajnë shumë mirë, pa le të mbash parut në dorë, ka pages ekstra. O bura, shkruajm emrin se dhe kjo punë është. Gjithçka shkoi mare mirë, dhe nga gëzimi vendosa të shkoj në shtëpi, i t'i japë si ariq gruas që gjeta punë. Kur u ktheva në shtëpi, derën e gjeta të mbyllur me çelës. Grua, haber i mirë, gjeta punë dhe fillova të punoj, dhe i bia derës me sa fuqi kisha. Vetëm pas këtyre fjalëve u hap dera dhe i tregova gruas për punën e re. Tani e kisha marrë dorën dhe gënje aq mirë sa dhe vete besoja. Vajtja në miting ishte me zarar, prandaj vendosa të mos i tregoj gruas të vërtetën. Ha, na thuaj njëherë, çfarë pune fillove? Fillova nga një fabrik leshi. Sa do të paguajnë? 250.000 lekë. E mirë, bjerë flitani se nesër do shohësh herët për punë. Edhe gruan e shkreti zuri gjumi me mendimet se çfarë do të blinë të më partë në ato lek kur t'i merja. Të nesër me në mëngjes, ajo më përcoli për punë me bukë me vete. U enda rrugëve deri pas dite kur ishte mitingu. Nga halli që më kishë zënë, në miting do të mbaje një parur mjaft të spikator e mezarar kundër qeverisë, ku shkruaj, po është qeveria hajdute. Me parullën në dorë, ecja qetë-qetë, thuaj se në rreshtin e parë, pranë militantëve kryesorë. Pas pak palët u acauan keq, edhe ndëhyri policia me shkopinë gome. E unë, me parullën në dorë, isha në qendër të vëmendjes dhe më zhdëpën në dru. Hajde, taksirat, hajde, edhe kjo më duaj. Po nuk mjaftoj me kaq. Furgoni policisë në mblodhi disa nga ne dhe në shojnë në rajon, edhe e dini mirë ju trajtimin që të bëjnë atje. Në mesnat në aliruan dhe përshkoja rrugës për në shtëpi si kovë pusi. Grua ishte bërë merak dhe mendon të vetëm për keq, ku nuk i shkon të mendja dhe thoshte me vete duke murmuritur. Vërdet fabrik leshi, gjë e but, por në mendim si para dera. Pse ka gjvonë mërbut se në bërë merak, më thajo. Filova të trash zërin dhe të sidhesha ashpër me gruan. Thërisja bëja zhurm si gjithë burrat që punojnë dhe lodhen gjithë ditën. Ishte me humbje fabrika dhe në odesht punonim me orë të zgjatura. Pun leshi, hesapi nga truar. I kisha thënë gruas që në fund të muaj do të merrja rrogën, prandaj duhet të priste të bënte durim. Gruaja e shkret, çdo natë ndronte se çdo të blinte me ato para. Po thuaj se një muaj vazhdoi kjo jetë plot shpresa. Por sa më shumë afroi dita e rrogës, aq më shumë vjesha në siklet. Duhi të gjeje pa tjetër 250.000 lekë dhe të jepje gruas. Më në fund usos durimi dhe i them gruas. E di që ke grua e dashur, merë fëmijet dhe shkote nëna jote në fshat.
ktheu me datër një kurt më rogën. Gruaja, me besimin që me datër një burri do të cilë të rogën, unë isë pa bërë lafe. Si përfundim fillova të kërkoj borç të kata që njëja, për asë një nuk më dha. Të gjitha të që njëja ishin trok, më kejtë se unë, edhe u kishtë rënë së mundja e paleksis. Pas një shpres atëherë mora vendimin që dvidje. S'kisha rrug tjetër. Para duheshin me dojë mos, se do të ushqeheshim. Erë të rotull gjitha nej, dhe ja vura syri një shtëpje moderne me oborë. Pashja aty kishte shumë hyrje dalje nga njerëz të veshur mirë. Erdha rrotull derisa u erzua dhe e bëra planin nga do të futesha. Për fat të mirë dritat u fikën dhe pas pak njerëzit dolën dhe hipën veturës. Vështrova rreth rrotull, nuk kishte njeri dhe mendova që mund të hyja lirshëm. Kapërceva murin dhe hyra në oborr. Kurdo që të bëhen gjërat dhe fatit nimon. Një dritari ishte harruar e hapur, u futa brënda edhe nuk dje ku të kontrolloja më parë. Ndese një drit çakmaku që të orientohesha dhe fillova të hapë sirtarët me radhë. Në një qoshe sirtari të zbuluar me ca shkresurina, zbulova një pako me lek që ishin prerë të reja. Më shkëqyen syt nga gëzimi kur i pash. Asë që kisha menduar që dvjedhja ishte një puna që letë. Mora 250.000 lek, ajtë sa më nevojitëshin. Gjeta mi tavoli një letër e një stilolaps dhe shkërova. Inderuar zotri, unë hyrë në shtëpinë tënde për dvjedhur, mora 250.000 lek që më nevojitëshin. Të jemi sinqertë, kur t'i kem, do të t'i kthej. Me respekt, Hallëgjiu. Me njërë dola nga kisha hyrë dhe adhash vrapit për në shtëpi. Pas një muaj me stres e sakrifica më së fundit do të flija rehat. Rrugës për në shtëpi mendoja se si do t'i thoja gruas me krenarje të ngërlek, lek deshe, lek të prura dhe mos u qajma. Befas kur po jafrohesha shtëpis pas një dëli të dopet qërju, hia cilit lëvishte sande i këndej. E po, pas ka ardhe gruaja thash me vete, e s'pas kanë drita si gjithmonë. Sa po futa brënda, një person me mask më mbështeti pistoletën pas qafe dhe tha: "Kam një orë që kontrolloj shtëpinë dhe nuk gjej një kokër leku. Më thuaj më të mirë se ku i ke futur, se përndryshe." Rria si pule lagur për para këtij kriminali që më kishte mbështetur pistoletën pas qafe. Më pas më kontrolloi xhepat. Mi mori të gjithë lekët dhe ja mbathi me vrapateti. I mërzitur sa stuhet ushtriva në divan, dhe po mendoesha se çfarë t'i thoja atë nigrues në një gënjeshtër. Në mendime si për mëzuri gjumi. Herët në mëngjes u zgjova i trembur sepse radera dhe më dërot trupi kur e hapa. Ç'të shikoja? Përballë meje ishin dy policë me hajduti në mes, me duart lidhura me prangë. T'ju them të drejtën, me shkëqyen syt nga gëzimi kur i pash. Dhe më thënë policia pas ka kapur hajdutin që më ngrabit e lekët. E punon policia kurdo, edhe tundja lehtas kokën sa majtas djatas. Polici mbanë të ndorë, 5 copë, 5 mishë, 3 dhe mpyti. Të tuat janë këto para? U tremba për vdekje, edhe miku gjaku në fund këmbëve nga frika, sepse ato para i kisha të vjetura. Për të shpëtuar hajdutin që rinte si gjunaqar dhe vetën time, për pak deshtash jo, po polici nuk më la rrath të flisje, dhe tha: "Ky ajdut sharlatan ka pranuar se mbrëm, natën vonë, ka hyrë në shtëpinë tënde për të vjedhur. Pasi ka kontrolluar dhe s'ka gjetur para, në kohën që keni ardhur, ju kanë nxjerr pistoletën dhe ju a ka marrë të gjitha lekët që kishit në xhep." "Është vërtet kjo?" tha polici tjetër qet. S'kisha nga t'jam baja. Kuptova sa ta i dinin të gjitha, edhe se moja dot, por pastaj me gojën plot u thash: "Po, ku i keni marrë këto para?" më tha polici. Unë u preva fare, edhe po më dridheshin këmbët nga frika. Mos ndoshta këto e dinin që këto para janë të vjedhura. "Po, pse pysni?" u thashun me gjysmë zëri. "Sepse parat janë prerje fallco. Pra na i pyësim," u përgjesh polici. Zura të belbelzoj dhe të përplit syt nga marazi.
Për disa sqarime të holësishme duhet vini pa tjetër në rajon, murdhëroi polici. Ej, thash me vete. Mendova se gjithçka shkoi në rregull dhe u mbyll kjo histori. Po fukaraj, fukara angelet. Edhe s'pas kam pasur fat derre, por pas kam pasur qimen e derret.